Si shumë më vënove ti? Mere ti nesër. O, po si. Ma shpeti. Mirëmëngjes. Ha, me pi. Çfarë? Ha? Mora kryetar në kooperativës në telefon. E zesa, ç'na qek. Hajde shpejt. Aman dhe kryt birë më plasi. Me zilë viz buzët për të ngrënë. Hajde çol. Ha. Ndolar. Po shpejt more. Jo, ajo është. O bura doktor i dhive, merë nusen e djalin dhe mbathja në fshat, mjaftë mbajtëm qytet. Au mama dhe ti nja vaske. O Nardi! Sigurisht, me ato që bën ai patjetër do ta thërisin një ditë. Prit, dale ti me gjyshu të rakull e mani që na bën qiqi këtë djale edhe në nëna pasaj. Majtë të komunale që s'po na vjetë. Mja se të lojnë duar të shumë. Fshiu këtu të shti. Atje në gjyshit. Ka bedane i gjyshit. Gjëk i gjyshit. Hajde. Ashtu. Mëj po, për së ta kërkojnë valë, ha? Ku di unë? Heja me mamen. Dale mëj, ku vete? Po lere mëj e zez djalin këtu e bëj derman kokës e fluturove në fshat. Mirë dhe mirë. Doktor, ju kërkojnë urgjent në komitetin e partisë tek sekretari i parë. Prita, merru me të. Mos ki merat, doktor. Mos u bëj me rakane. Përse të më kanë thirrur vallë? Kush e di do të ketë dalë një problem ande, e kërkojnë mend prej teje. Shkollo para Xhazenon. Rri. O shko pra? Eja Xhazenon eja. Pa 20 nuk borika ka fshati janë. Rri, shiko ti monin ti se mos na kremisi gjikondi, atë bëj. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nesër të vjen një ekip kontrolli nga komiteti ekzekutiv. Ashtu? Po. E kush do të kryesoj? Lot djallë se më ngrive gjakun, më ngrive. Shek. Urdhro. Hajde këtu. Lere leckën dhe nisu. Lajmëroj që nesër në mëngjes të jenë të gjithë këtu. Në rregull? Dulja me fisarmonik. Remziu me violinë, të vi dhe Xhevairi me gënetë. Edhe Arifi o drejtor me mandollës, se kur martuam djalin e Kunatit, ja mua mishi kokra më bë. Mirë, Shek, iktën. A pra tundu? Po sa të mbaroj o drejtor? Po mua po më zjen koka kurse ti. Kjo. E që na gjeti. Rëndësi kanë shkresat. Planet vjetore. Me ato ti është në rregull. Po si t'ja bëj për muajt e tjerë që kanë kaluar? Pse? Si kanë fare? Fare? Fare iq. Nxirr urgentisht planet e vjetra. Korrigjo datat atë, vjen në rregull. Nesër këtu duhet gumëzhi i pallatit, të zjem, kupton? Muzikë, gaz, harre, dans. Gjitemi lart në sallën e bibliotekës, salla plot. Zbresim poshtë në sallën e leksioneve, dikush referon. E kupton? Me planat e zhurmën të jemi në rregull. Po. Këtu nuk punohet, shkojmë tek vendi.
Ore ti, kamerier, a do ma sjellë që shkret kafeti mos e ma shpure në fund korrigjit ma shpure? Ç'ke o xhaxha? I ngeshëm je, freskje, ulurje, apo ti ku trenit? Po pse kopit aeroplani i krasi? Kam një orë këtu. More Llami, nuk je në rregull ti. O, Lenat, për kohë këtë se kam 2 saat që prestu. Mori drejtë shërbimin i mori. Ka shërbim shanti, mo. Shërbimin e tregtisë socialiste? Qa ke ngen, po një vrimi bje kavallit. Idh parulla Llami Guri, idh. Pa do ta shikoj mirë punën tënde. O, pika që të bje ti. Ç'ke o baba? Iq. Prit. Që shkuj marë, more? Urdhëroni, shoku Kopi, urdhëroni brenda. Ku e ke atë? Ja ku është. Tavull, bigjoth, shesh, besh, kotësira, parazitira, bukur. E sovi kokën kërë? Hajde, kopit, bëjmë një dorën. Se këte zdepa. Nuk kemi nge shokumet, jo. Na zjen koka, kemi 100 punë. Nuk e ka me ty, jo. E ka me këte. Si mërguzimit i Llami Guri ti ofendosh njerëzit në ambiente publike. Ke pas ke ofenduar kështu o dërbardhe. Mua, Po më tha se ke auto mbyllë. shokumet, më vjen shumë keq. Për ty kam respekt. Je shok i nderuar. Je familje dëshmori. Je kryetari i frontit. Po nuk më vjen as pak mirë ama, që nuk marrën qendrim ndaj disave që kërkojnë të na prishin unitetin. Llami nuk është nga ata, Kopi. Është veteran i nderuar. I ka rënë në drejt ku kanë tjerë, më kanë tjerë. Ore, përse ke arur ta marrin vesh se si shumë konferenca po na mba këtu? E shef shokumet, e shef. Ka marrë të lajmëroj për mbledhjen e bllokut. Pardi kishim një mbledhje prapë mbledhje sot? Këtë mbledhje se kemi në plan. Nuk e kemi plan shokumet, po do ta bëjmë jashtë planit. E kërkoj unë. E po na të mbledhje shkoj e fol veti sa të lodhesh, unë nuk vi. E shef shokumet. Ky është kulmi. Nuk vi, jo. Se tërë ato llafe të bukura që thuan për mbledhje ti e po që përpjetë, janë si punë e hirit që mulon atë të maces. Kë vazhdon të ofendosh ti, mo. E di me kë flet apo jo? Me një shok të nderuar, me një që... Po si, me një luftëtar që kanë ndjekur kriminalet. Gjepëra. Nuk janë gjepra Llami Guri, jo, po janë të vërteta. Se ku ndiqja unë kriminalet të maleve, ti flije me këtë, kravat. Që të bëj se më kesën terën, pa, do ta tregoja unë qefin ty edhe vendin me gjithë ato gjëpërat e tua. Dëgjoj këtu, nuk më ke njohur mirë akoma. Po të më njohësh mirë, unë të nxjerr themelet Llami Guri. Shoku Kopi, po qetësoni, jemi dhe gjiton, nuk ka lezet, ajde, urdhëroni, ulluni. Merri dhe një karamele, mbëlsoni, urdhëra. Si janë llafe burash këto, Kopi. S'te ka nije. Më vjen keq shokumet, që qëndron për krah një privatisti mikropërgjes. Ka të kisha. Po kështu, më shngjitur si miskalër. Po e dvi buri botë të ngre nervat. E përse? Kotër kot, iq kot fare. O, qeshti po s'është për qeshur. Për nder, po të më i qudiq. Ore Vlad, po dale një herë. Për kasap kemi pru me këtu apo për berber? I rjesh o xhaxhan, do të mësoj. Si shumë që e flie ke këtë djalë. Do heqësh edhe ti në brizë, baba? Pa ullu tuti? Musta? Një heq këto perqe këtiti mu. Gjezenu. Të pres të klamë. Mirë, sa të mëroj punë të mija aty më ke. Po, në rëpashë. E, po mirë se na erdhe, o zeno. Nëse të gjitha vërës. Gëzuar, o burë. Zua, në ne...
Mama, ku e ke futur atë dosjen, moj? Ke qenë në birë, po ku di unë atje në librat e tua, ta kësha O, lere, njëra të shketa dosje, hajde, toke me mikun këtu, për sot i kene në punën ti. E keni interesiju, papa, se i keni mbyllur e sa? Mua po më zjen koka ty presim e për qëllim ekipin. Ekipi. Leri drejtore se kanë punët ata. Paqa. Leç drejton kë. Ja mirë se na erdhe. O, drita. Po ku je, moj bi, po ku je? Pa që bëjnë, moj drit. Si jeni? Mire, da? Po në haruar fare, moj. Me punë? Këtë verë do të vini. Do të kënaqeni. Rushe fiq plot. Të shojmë Gjazenon. S'ka të shojmë. Do të vini se s'bën. Faleminderit, Kozma. Hajme poshtë. Wow, Beso! Ej, doktor i dhive, ku e ke mendjen? Ku jem? E pas ke humbur fare. Ose kur kaloj andej, ma ndjen zhurmën e makinës një orë larkë që të cilën e nusja. Pa ku janë nisur kështu? Drejtë në shtëpi të bëj një dush se jam shumë i lodhur. Dere dushin se ka ardhur si në porosi. Më te takohemi në Valbona. E kemi lënë me Maksin e me Vironin, do bëjmë jashtë të Vockil. Më tetu, doktor! E, Beso, po unë! Hore, burso vonove, na bëre me rak, kemi gjithë ditën që presim. Njeri u bën një lajmërim, një telefon, Gjanëm. O mami! E pas kanë bërë për ujë të ftohtë. Për birë, thua në një fjalë se na hëngri kjo vira jote. Po ha, mëra grën. Për dhe se në plase. E së të them. Më vun një mal mbi kuris. Më bën kryetar. Ashtu? Tha shumë. Për marësi ish ka punë. Barë si o zenon të keqen. Ky ka kaq vjetë nuk sjell dot vetën këtu në qytet. Ha me çprisni. Bëni gati plaska dhe nisuni. Po ku të gjetën ty më ditë zi, ku të gjetën? Po pse pranove, mërë, pse pranove? Faqe barë e të paqë më kryetar. Fros, më të mirë do në bëj kooperativën ky. Dëgjo mua ti. Jo më Gjazenon. Jo kryetar kooperative. Më bën kryetar të komitetit ekzekutiv të rrethit. Si ore? Kryetar? Kryetar? E të vërtet kryetar? Po, mama. Tamam kryetar? Ishte ka që e papritur. More hua, mboshën syrin për kryetar, ha? Po ti me i miri. Ti e me i zoti. Po unë e di që dhëndër kam bërë. O të keqen në aty. Agron Beshiri, kryetar komiteti. Të keqen në aty. Po lere me mama qeput edhe ti, është tërple, vjen era lop, era di. Ja, bjerë kryetar. E po urime. Po si kështu? Gëzuar. Mbarove me do dosje dhe mbarove ekipin. Miki fort ekipi but. E po gëzuar o kryetar. Këmbore rëndë? Ka qafke. E mban ky, e mban. Veç me mend birë. Me drejtësi, me parti. E diti se kush janë më të bezdisurit? Më të rrezikshmit për kryetarët? Ne. Babaj, nana, motra, vllai, shoku, miku, kushuriri, mbesa. Se na erën sytë. Edhe duam të gjëvasim. Ande gëzuar? Gëzuar. Gëzuar. O pi ordre që mos më qaj kokën tani. O pi e qesh. Unë atë veçke. Jo se, ta mora e ta zbraza shishen kur mas. Po ndoshta nuk është mirë. Mos është mirë, leta mbush barkën e të bëhet mirë. Pjatën për para ka, letaj. Jo për ndër, nuk është në të reziky. E pash që në drekun. Fliste me vete. Ej, kokë, ty të them. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mbrëma. Mirë mbrëma edhe urime shoku kryetar. Faleminderit. Bukur, bukur. Jeni mbledhur për të festuar emërimin e shokut Agron. Mirë, mirë. E po, më falni. Na mirë. Shkryetar, more. Ma komunikon sot. Ti kryetar? Kryetar komiteti? I kom pushu. Në komitet ekzekutiv? Po. Po pse s'tua që jemi mbledhur tamam ne këtu? Përnderje i madhe.
Do të pim një gotë me fund për kryetarin. Me fund? Urime. Gëzua. Dhe urime. Mos u gëzo Birazer. Ta pim me dhimbje se po në ndahet edhe një shok. Prandaj, raheni, shaheni. Asgjë mos I lili pa I thënë. Se le zërgonja, të e shoku agron. Po, të blua jo I zi. Të shtyp me makinë po erove shoqërinë e vjetë. Po, jo. Hajtë këtu, hajtë puth. Komitese me rëtoa. S'kisha puthur kur kryetar komiteti. Urime. Qa që kemi dhe në tani o beso, kemi dhe në indëma. Do të pim për kryetarin. Gëzuar. Kurse unë them ta mbyllim. Po ne tani do të fillojmë. Jo, mjaft, nuk shkon. Ne duhet të ruajmë agron. Kryetar. Nuk e shok do si do. Po si e shok, as kryetari mirë s'ka për të berë. Cava, edhe ka. Si e ndini vetën tani si fillim? Vështirë. Po besoj se mendim në shok. Se nuk I keni gjithë shok. Mirëmjes. Se ju nuk I njihni mirë akoma. Po them këto ishtë dini me qimi dhe tanët. Ja I shefi në ligari. Sa I s'fjellë shumë duke da që I djallëzuar është. Ashtu? Mua më duket I Zoti. I Zoti, sa I hidhur helm. Kini kujten se është I pabes. Mos të gjetë gjë, se ta ngrenë në mbleti. Ka 6 muaj që I shqepo Roberti për ta hequr nga posti drejtorit. Vtes për të bërë në kryetar. Vërtet? Intriganti madh. I çuditshëm, shpik lloj-lloj marifetesh. Po më çudit gjëma. Mirëmëngjes shoku kryetar. Mirëmëngjes. Erdha për punën e vajzës. Në orën 12. Faleminderit. Ditën e mirë. Në orën 12 do të shkosh në ballafaqimin e minierës me parkun. Shokët e minierës kanë disa kërkesa. Qartë, shoku kryetar. Kurse ti do të merresh edhe me një letër që ka ardhur këtu. Është një letër ankese. Kundër meje? Kundër punës seksionit tuaj, shoku Irfan. Po edhe kundër nesh të gjithëve. Këtu thuhet se bën pa drejtësira dhe atëre në ndarjen e shtëpive. Nuk është e vërtetë. Mos u nxe. Kjo është një letër që vjen nga një qytetar I cili ka vënë emrin në fund të saj. Prandaj dua përgjigje të saktë dhe me përgjegjësi. Qartë? Dakord. Shoku Ligor. Ku jemi me drejtat e studimit? Po përgatitim listat. Kemi bërë një studim për disa lëvizje kuadri. Në shtëpinë e kulturës kemi dërguar një ekip. E kryeson shoku Xheva. Nga fundi I javës do të japim konkluzionet. Po të jepni ashtu si duhet ama? Sigurisht. E po, besoj se mbaruam. Ka ndonjë gjë tjetër? Jo, nuk kemi gjë tjetër, faleminderit. Ligor, qëndro një minutë. Edhe ti Xheva. Po, mërë Xheva. Pa thuaj edhe një sytë shefit ato që më the mua. Kush? Unë... Shoku kryetar. Intrigant, shpifës, hakmarrës, jo I hidhur I thartë, ha? Po, nuk e kisha fjalën aty. Isha në tepër një mendim shoqëror. Si të thuash një... Një këshill, një ndim për mua. Po, ja ke thënë ndonjëherë sy shefit ato që më the mua? I kam dëgjuar nga të tjerët. Po që mendon shefi për ty, di ti? Nuk ta ka thënë ndonjëherë në sy mendimin e tij që I paft, që ke ardhur ashtu siç mund të kesh ardhur këtu në komitet? Këto po. E po nëse pas ka thënë që nga trestar, dallaveraxhite me karakter të dobët, ja ku po ta them unë. Më falni shoku kryetar, por po më rëndoni shumë. Do më thënë shoku Ligor më ka rënduar si shumë. Se ju e dini, shtëpia jonë ka qenë bazë lufte. Aq më keq akoma. Ytat nuk e bëri shtëpinë bazë të luftës, si ti ta kthesh një ditë në bazë tash e themesh. Ja kështu, ik tani. Dhe vëri gishtin kokës, e puno si që është për të punuar, se bashkë nuk nami mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Shokullandi, përgjegjësi ju kërkon të falur për vonesën. Po, ndodhi nga tres. Nuk më pëlqen. Ashtu? Po e keni gabim o shokullambi? Është fare I mirë. Është nga ta që do të vendoset në hotelin e ri. Bile zgjodhi vetë përgjegjësi. Përgjegjësi? Po. I thonë ati përgjegjësit tuaj se nuk më pëlqen. E dua për hekuri. Hekuri. E orda që mos thyet, ta keme kur të mos jetë me kryetara I dhëndrim. Dale,
Prit, hajde, urdhëroni. Ç'ke ore ti? Të shtile të vënd kështu se kanë sjellë. Kur të thyet e bëjmë ashtu si do ti, hajde. Keni më shak urdhër i gruas ky. Na, Çeke. s'ko pje një kafe. A më rrosht ja gjënet e ime. Në rregull? Ç'urdhroni? Një konjak shok Llambi. Mirë. Ka dhënë sotiri një 4 grepa të shkëlqyer. Si jeni shoku Llambi? Si dukeni? Ç'dëshironi? Kafe. 2? Jo, faleminderit se bopive. Erdhi. Si shumë të veckë. Të veckë, po kapin e kapin të mata, ma. Si gjithë njëti, kaqe, më vashë ndosh. Mirë, qëllofsh. Faleminderit. Tu një tjetër shoku Llambi. Një tjetër? Tu një tjetër shoku Met. Tu një tjetër. Ha? Iniciativa, zotime, angazhime. Kjo ku erdi shoku Agron. Shoku Agron s'ka ngror akoma karrike në kopit. Po ha Llambi, si të kam? Mirë fare jam. Nuk t'jam qarë mirë ty. Do pish gjë? Jo. Do marrësh gjë shoku Met? Jo, faleminderit. Më shoku Llambi. Si është kjo punë? U plakëm e bëjmë si kalamajt. Kam kaq net që nuk më zgjoj. Përnderja, të kam rëmë qaf kot. Po mos më vëre, se më janë prishur nervat që në atë kohë që ndiqja kriminale. Urdhroni shoku Llambi? Konjaku? Nuk porosita konjaku. E keni nga i shoku atje? Jo, shpirat i shoku ta pi vetë. Edhe kafen, ja, pa ke bërë shumë të fort, shumë të trash. Po vje shumë keq. Po ti e di që unë e pi të holl, apo jo? Më bëndë mua kjo, re, më ngre tensionin. Urdhra. Si doni. Ç'bëhet? Ç'ke? Pse po gjemon? Ç'të ke? Zguzojt vete që kuni me se shoku Llambi, urdhor njëri këtu dhe ti atë. Pa të biq na prishratin. U bëre kryetar. Mbylle se ke shpin plot me njerëz, hajde. Pra plot? Plot, hajde. Hajde, rajt. E po, mirë se na urdhërove. Ju faleminderit. Se u gjetëm. Një tjetër. Po mirë po ja kaloni, e? Knaqem. Një tjetër. Urime shoku Llambi. Lartë më lartë, zonë. Se merë me mënë sa jemi gëzuar. Ja. Ama shoku Llambi na bë qefi shumë. S'ka djalë më të mirë se Agronin. Shumë në bë qefi. Kurse mua më t'i se mu prishërati. E po... Kam 2 javë që thua zotrote që nuk bëjt do të gjumë vape hiq. Ke që i bën? Sot jam i lodho të vete të shtrijem. Mirë do bësh. Jo, po më falni, e. Shiko punën ti. Shiko fli shoku Llambi. Jo, po më falni, e, falni. Faleminderit shumë. Urdhëroni. Moj, frosë? Urdhëro. Desha i qika to pijamat. Në rafti ke. Keni kafen se po juftoj. Në gardirobë. Merë një biskota si e kam për shumë të mira, i shkojnë kafes. Në të gjo, du edhe pandofla du. Në guzhim, pe vëndi, me mkarike, Te vëndi. E po ne po shkojnë. Në falë. Pse? Është Rini? bërvonë. Ja, më vjen keq, lutem rini, pse? Faleminderit. Hajde shkojnë. Urime. Faleminderit. Miru pafshim. Miru pafshim. Lartëm lartë. Faleminderit. Do të shihemi prapë. Patjetër. Frose, qoje te doktori se i ka filluar skleroza. Qafshi. I dojtur. I krisur. Të hëngër të morti atë hëngër, se na dzive faqen. Të marrë ty me gjitha ta misafirët e tu, se na mërzitnë, na lodhën, na mbytnë. Çfarë bën ti? I kujt është ky mistrec? Kush i lçon këto kalamaj rrugëve more, ha? Na morxhej se e mbyte. Është djali i kryetarit. Po në madhe se është djali i kryetarit. Ardi. Vetë na mblodhe kryetar dhe na dhe 100 porosit. Shtojmë lulet, zbukurojmë qytetin. Po nuk tu ankova gjoshera. Palamasha shoku Agron. Punë madhe se shkulica lule. Po ç'të shkul plepat? Hajde, natë mirë. Natë mirë. Natë mirë. Natë mirë të
drejtasie. Mirë. Po ku je more kryetar se na mori malli? Shkoj në zyrë, është në mbledhje, më thonë. Vinë në shtëpi, është në uzinë, në sharë, në kooperativë, po në shoqëria. S'kemi pjesë të këti. U pa puna jote Byrazel. 27 kam ditë lindjen e vajzës. Mere kryetarin dhe hajde. Dakor? Vim pa tjetër. Miropafshim. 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 Kjo është gjendja, çfarë të them? Këto i dim. Justifikimet nuk më duhen fare. Unë dua planin, kurse ti me zim shkon 85%. Më duket se u tregova vështirësitë. I dëgjoj. Erdhet komitet, shkërkuat u dham të gjitha. Dhe ju na premtua se do ta mbyllit 3 mujorin. Ju premtuam. Po dalin gjërat pa parashikuar. Ne kohët e fundit vëmë në shfrytëzim një metodë të re shpërtimesh. Ju e dini shumë mirë. E dështu. Po tani edhe dështime do të ketë kështu e ka kjo punë. Mire kishim në kryetar. Ka të hymë kësaj punë? Jo gajo se më mirë të dalë kjo punë. Ores doli këtë radhë do dalë radhën tjetër, ne jemi të bindur. Mua nuk më duhen bindjet e tua. Deficiti juaj na rrezikon planin e gjithë rrethit. Më falni, po do të bëjmë shkencë apo jo? Shkencë do bëjmë, po pa rreziku. Prandaj drejtor krevatin edhe këtu. Edhe kryeinxhinieri. Edhe shefi, edhe unë bashkë me ju, natën, ditën, e kupton? E kuptoj. Por unë nuk jam dakord. Kështu si është troni ju e keni gabim. Bëjmë planin një, pastaj gjejmë se kush e ka gabim. Mirë. Ja kështu. Jemi keq shoku Faik. Na rrezikojmë planin si rreth. Eksperimenti që po bëjnë është me vlerë. Mundet, po humbim 15% prodhimit. E drejtë. Në humbëm këtë muaj, do të fitojmë muajin tjetër. Ti ke fyer. Ndoshta edhe prova vërtet. Ne jemi drejtues këtu, e fjala na peshon shumë. Ndaj duhet jemi të matur. E kam të vështirë. Nuk jam mësuar me kaq shumë të lashe, kaq përgjegjësirë. Nuk e di. Thuaja vetë. Po më vjen zor më shoku met, më vjen zor. Ti e di që ai mua më ka marrë shumë zot. Unë s'po e them dot për shupëntime që po mbaron maturën dhe ti, për jo kopi për kokë tënde. Mori ti çupën tënde ke në rregull, po shti bëj djalit timun që ka 3 vjet nga malësia. Po të duash ti, ma sill këtu. Si thua, do ma bësh këtë nder apo jo? E kush jam unë Oderbard? Shoku i ngushtë i vjerit kryetarit komitetit. Hajdo, kopi hajde. Jo për kokë tënde, ik largo. Largo, se më shkeltoj. Atë. Largo. Nuk kam hiq kopi krashta, jo. Rima i malit. Rima i malit aljosh e bebajt, deri sa ti mbushet mendja kryetarit. Atë është? Jo, po, nuk do të vonohet. Frose, prit e këtu më mire. Shiko, e pas kënë që këtu ullët këtë, cilat karikën që kemi në shpi, është tamam për këtu. Lëre karikën pa i këtë njëse, vizëm. Ka që ertë, kam thënë, mos majde e zyrë. Ma ka lërva kodë këtë e tash. Veti ta kujtoj që i këtash për atë nitin evangelit, i shkreti gjinë ma mbetje, të keqen e nati do arosh, për da ishnojnë që kemë drejnë këtu tash si, hajtë. I tani më lërë të punaj. Dhe të gjokë, mos majde më dhe mos më dërgoj njërës me rekomandim. Ja premton njëri dhe premton tjetëri, s'ka lezet? Më bëj mirë sa ke ndorë, bëre mirë, gjete mirë, dëgjo mua. Kështu thua ti? Shoqja kryetare, pa hajde, hajde ullu njërë. Rita që s'ka lezet. Hajde ullu njërë, thua? Urdhro. Ja sektor industrisë, dosja investimeve, kjo është e bëjqësisë, ja dhe urbanistika, vendos, firmos, jepu rrugë, e merru me problemet e miqësisë, se këto presin. Unë po ikin. Kënë dhe të, për kohë këtën dhe jelo, për ti na, ika. Po të mlesh të punoja, po? Mirë, mirë. E po kështu të? E pasot për drejt nga ne dhe, mos haro. Mishin me se ta bëj. E mirë.
Sa të shkoka me i frosë? Qash, dukem si kuadrë, të lutem, e që pak me nga dalë. Mos të zurje? Jo, më marë ka si lezet. Po deshe ajderi këtu për para. Falem derit shumë, atjeri shëqërosit të janë shumë mirë. Roni, baj me nga dalë të lutem se duat përshëndes një bikë. Shoku Agron. O, Maksi. Ç'kemi? Nuk dim si të thrasim shok duretare, shoku Agrone. Po Agrone jemi shok. Ç'kemi? Mirë. Punë shumë. Lere që pyet. Mirë. Ha, ç'to shpjere? Po, të falemderit, u stabilizova më në fund. Atje? Atje. Po, kam qenë i zënë, po do të vi me dritë. Vish, të urdhërosh. Shkojmë pim një kafe. Kafe tani? Po mirë, një birë. Po dhe më thuaj si e ke punë, se s'ke dalë për kafe. Pash dritë. E thash të vi të pyes njërë për atë problemin tim. Cilin, se ti më ka dhe një listë. Një listë. Ka mallësi me motrat Zerinës. I ka shkruar për nuk ko informatiko s'ka. Nuk e betës. Ajo me zi mori maturën? No, unë zdi si t'ja bëjmë, janë qepurat atë shpisë, nuk e ke idenë çfarë presioni kam. Po në çfarë duhet them? E marrë me mend. Po mirë, sigur ta rregullojmë në ide tjetër. Ti e di që për vajza sot diploma është paja më e mirë. Dëgjoj Maksi, të flasim troç. Po ti jap sa të motre drejt studimi. Mua më duhet të heq një tjetri që i plotson kushtet. Apo jo? Të interesojmë të sistemojmë në një punë. Jo, mos ka gjë. Po pse? E mbyllim këtë muhabet. Nuk e mendova se mund ta kishe kaq të vështirë. Do të më falësh shokret. Ore në vetë ti. Ç'është kjo distancë që marr me mua? Do puna pozita që ke të ndajnë nga ne. Ndajnë cigare? Jo, se kam gojnë. Ke filluar të ndrosh shoku kryetar. Nuk e besoj. Po ti mua nuk po më gjykon si shok. Ç'është kjo shoku kryetar, jo shoku Agron? Mos më keq kupto. Unë kam nevojë për ndihmë. Kurse unë kam nevojë për shok, Maksi. Natë mirë. Më falë se të bezdisë. Natë mirë, shoku Agron. Mërzita shumë. More viron. Me gjithmonë kam ndryshuar. Hojtë ndryshuar. Kërkun s'kapesh, bete sa ndë këtej fushave, mbledhjeve. Je do pësuar. Aq besh me raga ti. Punë e madhe se mbeti qefi Maksit. Ore sa më tepër përgjegjësi që të kesh, aq më shumë dera të kërkojnë. Nuk e di. Do është edhe unë sola pa tak me të. Po ama edhe ti ma ke arruar derën. Mëri largë. Por nuk duhet bezdis. Ke 100 telashe. Pastaj s'do të thonë njerëzit, jo kjo që rrim me kryetarin. Veç më duhet mua se s'thon tjerët. Po më duhet shu ju, më mirë thoni që duhem të të lëm vetëm. Por unë jam rrath par njeri. Dhe si njeri kam nevojë për ju. Ej, pas unë përdit mua se do thonë çfarë i bëri ky kryetarit. Po ç'po bën tani? Kam një vëllim me poezi. Tulisnim kade, bënim qefin ta ma, vinim ani dhe këndoni, bënim kokën që ka. Gëzuar. Se ditë veten prapa, të hikin një nga një. Ti Vaso je talent popullor. Po në kod nuk e futëm jashtë planit të kurs. Po. I dham edhe instrumentin më të mirë. Hajde gëzuar, Vaso. Hajde gëzuar. Ju pak. Gëzuar. Dëgjoj Vaso. Merë një këngë dashurie që të më theri mua këtu, se pastaj e fut në festivalun, ha? Bush në dashurisë, kur busha 20 vjet, me dhimje mora rrugën për të kur vet.
ecur kymër. Për nder vaso, ti do të bësh mjeshtër Që do mjeshtër, more, digjo vaso, unë do të bëj artist merituar ty. La la, la la la. Po kjo pula së shpjekull mira. Po ç'kjo ti? Nesër pikim tjera. Ju bëj një 2 metra kukurec? Po, nesër, po. La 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 la. Mi brama shabu kryetar. O, burazeri. Po ç'ke Morgan që, mirë? Mirë, isha nga fshat, babajt qonë të falë. Si kur na ka arruar kryetarit. Ka të drejt, po do t'i vete. Edhe ti duku ke umur. Do vi, po punë sa të duha shëruaj vqef. Miru pafsh. Aj, mirë arqë. Miru pafsh. Miru pafshim. Nesër kemi mbledhjen e seksionit. Mirë, dhe unë po këtem se të mirë. Hajë natën e mirë, shopa. Hashek, s'kemi? U love? Si? Linqik. Po pse ka që bën? E po nesër se gjvinca të tjerë për kontrol, kështu tha drejtori. Ku është? Në salë po punon me shokun Gjeva. Ati? Ati. Jam i mire, jam i mire, jam i mire, jam për vetë time, jam i mire, jam i mire, jam i mire, jam për vetë time, Prit, moj shoq Gjashek, prit, se na theve derë. Vandal. Ti qenë ke se dje. Që bëhet këtu? Mirë kultura, mirë. Pasardhës e ekipit është gjallëruar jetë artistike. Mirë. Po të kush je? Është një kursant edhe, ashtu kishim një sebep, ashtu... Po duhet t'jesh talent i madh ti. Po. Gjesa ke profesor 2 kokat më të mëdha të kulturës rrethit. Çu bësh shtëpi e kulturës? Kafene? Ty mos shoh më këtu. Ashtu kishim një sebep edhe pim nga i got. A mojti, shko tani na raporto tek sekretari i parë. Po për kokë të çupës në i thash gjë. Po ha më shoku kryetar. Të thash ti unë? Mos i bjerë në qafë shekës. Drejtori më ka marrë zot shoku kryetar. Të tëra fajet mua më ngarkon. E pse? Se e kritikova para ekipit. Sot mëngjes më thirrë më tha do të pushoj se je e paaftë. Unë i thash nuk më pushon dot. Ai më tha do të pushoj se e meklatura ime. Po më tek kështu apo s'më tek. Të lutem me lërat. Po unë tër ditën me shkope me les në dorë mbeta më shoku kryetar. Çfarë të bëj më shumë unë? Si më të bësh? Po ja. Tu çosh kafe në zyrë. Këtyra gallarve. Po. Të mos kritikosh drejtorin, se për ndryshe ky të degdis. Si nuk ju vjen turp. Në më flesi kryetar merr masa e beqke për të bërë. Mor të flasi kryetar, por të flasë edhe ndryshe. Se për ty përgjigjem 2 herë. Natën e mirë, shef. Jo, se po dalë edhe unë. Unë u fika. Më ka marrë shumë zet.
Vonë do na rrimi këtej kryetar. Ashtu më ka qenë. Do na gëzoni çu? Të shuk në Musaj do të marrë përgimin. Janë pëlqyer vetë që kur se hipën kurs. Baba, erdhëm. Polinës. Një tjetër. Nisarke, shokokron, nisarke. Më gëzove. Hajde, byllë, ordoni për një kafe. Faleminderit njëherë tjetër. Sonde do vini tek unë, kryetar. Mirë, Zanel, mirë, se nuk ta mora. Po dhe unë zgjebe nuk kam e kryetar, një kafe do pim. Ordoni. E po hajde ne kina zuri tani. Si të doni. Kështu kemi në mshat, në fillim të rrim 2 gota, pastaj bëjmë 3. E di. Nisartë e lumshin këmbët. Me rrofshi. Ordoni. Ja gëzuar. Gëzuar qofshi. Gëzuar. Mbaj pak gërë. Gëzuar qofshi. Gëzuar. E për ngri o kryetar. Hajtë gëzuar. Me 3 kemi, apo harrove zakon. Gëzuar. Gjeko! Në shtro këtu më mirë. Hajde ordroni. Bike, karriket. Po rëndë e pas ke shtruar. Po që rëndë kryetar, me ato që në ndodhë, me ato që ka atë borri. Hajde gëzuar. Të pim një shëndet për shokun agron. Faleminderit. Aftove për kafe dhe janë e të erdhëm. Tani do të na falësh. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Piri, nënës. Tha se nuk do të vije, do mbetesh merak. Po si do të vija më janë? Ku do të shkojë më pardo këtu? Atë mos e thuaj, se të zëm posira plot, tani që u bëre i madh, të gjithë t'japin dyert e ta shtrojnë. Ta shtrojnë, ane, ta shtrojnë. Po ka nga ta që të ofendojnë, të turbrojnë. Kurse këtu i vjen bukës era nën, i vjen era babë. Këtu jam si në shpinë time. Jam isi na erët, o miqë. E E për të mira unë bledheshim shpitë tuaj edhe. Roxha Zenon. Lumë goja. Bushe gotën kryetarit. Filluan pulat edhe këtej. Po që bën kështu, Roxha Zenon? Zbera gjë unë. Ato janë të këti. Se kjo bënde gjyrpera që të mos ngornin. Ka isen e ti në këtë shtëpi. Kam Roxha Zenon. Kam të këtë gjitha. Kam të këtu janë. Ke o dirë. Të këta burazerët e mje. Në rrofsh. Ja gëzuar e ju pa qëndëruar. Gëzuar. Gëzuar. E dita qofshë gjanë. A garone ka lënë të vogël prindërin. Është rritur jetim, ka shumë mall. Të na rroqo kryetar. Ja të pashim kryetar. A do m'japësh lejo Zenon Borika? Zbraze, apo do pushkëntime? Cilën e këtu se na unë se kryetari? Jo, duhet bëjnë dolli. Ja shëndet ytë. Janë deri ytë. I lëvduar e i nderuar si nga era. Faleminderit. Të pache. Të roshti edhe gjithë të dashurit. Ju dytë ishte i kësaj këtu. Për mua ke qenë nënë e shkuar nënës. Të pache. Në rrofsh o dirë. E të lumë të goja. Këtë do t'a pi për byrazerët e mi, që janë të ndeshëm dhe punëtor. Për nuset e tyre të mira që do t'a mbajnë të fort këtë shtëpi. Ju pache. Lumë goja. Me rrofë shabirë. Të pache. Frosë! Hajde! Më rrofsh me frosë. Baroje o punë. E po shqyqyr. Të rrofë të lambi. Qupa. Vëndri. E po na bërë buzhli. E punë e madhe, aj sa kemi ndorë kusur s'dolem. Zorë më vjen më i frosë. Po më regullove qupën. Nuk di si të ta shpërblej. Ja. Vëndin ja kam gjetur. Një copë banakjere pa arkë. Ashtu? Po, që ti bëja ti zyrës së punës, që nuk do e nuk do. Shikoj një qikë. Ti edhe ke rritur. E kam rritur me shejtanin sa e kisha në kopsht. Mi miri të gjithve ishte, po ta shi bë. Hyra për të vëllane Adeli. Po? Te parti që më kalzoj të agronin. E po nese, mundoj një qikë.
Shënori gjëkundi që të mos e harro. Ati në tavolin kam një fletore vërë emrin vetë të keqen, se I kam këmbët pis. Ika. Haj, miru pashim. Miru pashim. Mos kime. Vete bëra moj sose, rije për darkë. Faleminderit një herë tjetër. Ti, s'do njeri ti. Pash ty patë rushti. Transferoj fjalë. Moj frose. Urdhëro! Hajde këtu. Ja, po shkoj këmbë, derdhe. Sa mirë për iqme e soldi, ha? Pja shpjelen këse ka të juarqë. Në qanë këto që bënë, me qanë këto që bënë me që mu bëf shkërsu e dru bëf. Po pëse që e ti, me? Shefe kuadrit e ti? Apo përgjegjës e zyre strejimit? Ma ke përshpinë zyrë pritjes popullit, ma ke E po pëse që në popullat a këna... Po pëse ti kush je, ma që kryetari komitet e E më punë madhe se I kam këtu në kokë. Kam në dorë të bëj mirë. Do të bëj se s'bë. Vete farës, kanë rjedhur trët fare. Lepo në 30 për 30 që ato borgjesë ka të gjimotit. Bëbë dhe flokët dy e një avë dhe bojë. Për tu I bëj se mos I bëj për të tjerë. Le, më kënaj. Më kënaj, hajt. Ambëlsohu se ma kja të gojë dhe herë ma kja, ha? E ki se ja kisha takso lengës, po. Merë, na. Gjërë këtu, Paskari. Isa. Këtë ju më sosja soli peshkesh për fumet. Shko e silma me njerë këtu. Se më dhaj që pare ndorë, ma nuk t'i Silma gjumë. këtu të them, se do të bëja të që ta kam përkurë. Mu të dhaj! Të keqenë, se më pësna përtojnë punën e vërezjat, vetë më gronit mos marvesh. Që këti? Që ke shpionë, dhe dhe për kokë të ndë ke shpionë. Të shpën, shati këtë më... Se... Hajde, mama. Ne kujtuam se mi vëmë. Po ju as tavolinës pas kishtru. O mami, kush ma grisi fletoren? O gjysi, kush ma grisi vizatimin? Mu të mravi edukatoren. Na, tjep në një gjithë mirë të Jo, mos. Jo. Janë të gjithur këto që në gjithë. Janë me helm. Hajtë ka që nëna, eshti, pusho, dilë për jashtë e duaj. Që bëhet kështu, baba? E mërziti kopi është bërë nervos. Kynë kopi këtu, me kopi, thot. Më mërzit e ti gjithë hëngër në gjësen të hëngër. Baba, mos unë zesi të ngrijet tension. Potenciali ma ka ngritë kjo, mua. Se është bërë kryetare komiteti, do mos do. Jo, kodin, qojnë zyrën kësaj. Salafe ka bota. Nuk flasin ka tjera se bën budallallaj që ti. Të kam thënë dhe njerë tjetër. Në komitet nuk duhet të shumë. Bila se shkallë. Shoku kryetar, këtu je në shpinë time, jo në zy. Gjeni një plakë këtu dhe po I merrni frymën? Ti mos fol kot se jo tëm ka bërë proshkën e madhe sot. Po si po, ka marrë para. Urdhëro, 15.000 kokra këtu. Po si po, sheqeri për si prezeri nga poshtë. Nuk se mund. Mama, me të vërtet e bëre këtë gjë? Jo, për kokën tua jo, pa dashje. Çfarë premtimi shite me të parë? Asgjë, për kokën tënde asgjë. Mujterat po fol, ta marrim me që këta, se unë s'ta daldo. Po asgjë mërë që si të them, po ishe këtu mërë që mos qofsh, po më dha që para ndorë mua jo, po pak ma ishe e mbyllro që u mbyllsh ati ku mos dalç. Mirë. Shko shpjere aparata sa që ti solli, pa pas të flasë. Tani? Tani edhe me një këllë, bile. Pse kështu me mamë? Nuk e diti që ligji dënon një lloj, si ato që je për shfetet, edhe ato që I merr. Po si? O kur se mu nuk flasin ka të bota, ti nuk më dëgjon mu. S'ka që duhet bota ju, ja ku e keni zbulimin këtu, ja ku e keni kryetarit e dekës. I keni parë mirë? Si pas të gjitha regullat. Po kjo? Është motër Maxi. Ju besojini në dini. Për çfarë? Maxi më tha ka biseduar me.
Ka të tjerë që janë me mesatare më të lartë se kjo? Sigurisht. A jeni në vete ju? Po që janë këto pazare? Ku janë tjerë që keni diskutuar? Mirë. Të them të drejtën për këtë rast patëm shumë debate. Në fakt nuk desha. Mirë po disa në shokë ngullin këmpë. Gjeva më tha që ky është edhe mendimi juaj. Edhe unë them. E drejt. E drejt. Po që mungon këtu emri një zënse të mirë, e drejt është? Apo s'ka gjë se është e bie një pastruse ajo? Po, se s'kan miq ata. E pra prindrit e saj më njohin mirë dhe deri më sot asnjë fjalë nuk më kanë thënë. Sepse janë të ndershëm, sepse kanë besim te pushteti. Kurse ne bëjmë pazare këtu. Shkruaj aty emrin e saj. Shpresa Ismaili informatik. Jo morje mirë. Nxjellos mi bëj karakteristikën për mbledhjen e komitetit. Do ta diskutojmë me atë të kulturës. Po na vjen bandili i zemrës. Bukur shoqja shek, bukur talente të reja. Më fal, o drejtor, po nuk të vura re. Shoku drejtor. O drejtor. Dëgjova sikur do të lëvizni, sikur do të ikni. Si do t'iki, a? Jo, jo. Shpifje, intriga, inate. Duan të përflasin kryetarin tim kunat? Jo, për kryetarin nuk fliste njeri, atë e duan të gjithë, po ndoshta janë lafe. Nuk janë lafe, jo. Janë ata që duan të më zënë vendin. Ku e dëgjove? Në autobus. Mos u merr me thashë theme shoqja she, sot ta psosh. Nuk thash gjë unë, o drejtor, njerëzit flisnin. Unë e di pse e bën ai. Që thonë njerëzit se ishin ndershëm dhe parimor. Au dhe ti mos dëgjo se s'tan bot. Njerëzit flasin kot. Po dijeni mirë, po që se ka ndërmend të më heqë shtëpinë time, nuk e shihni më. O Berti, Ja thuaj edhe këtë. Frosë, do vishte të shpije. Jo, falemderit, po më shajnë. Mos harro t'i thuash Agronit se sonte e presin për darkë. Miropafshim. Qosh do të bet kjo jo të bio, besa? Vete ka ndorë. Kushtet nuk i mungojnë. Era. Këtu ka një vjersh për vajzat e mira si ti. Ta gëzosh edhe një. Faleminderit. Natë me mirë. Natë me mirë, në papiq. Ta pim këtë gotë për kryetarin tonë, që feston ditëlindjen e fëmijëve të shoferëve, që i bje kitara se këton këngë dashurie. Jo ka shumë se do të bëjmë kokë. Po fillove kështu lashfaro? Po ti pse e mërzitur? Ç'mi e mbyllur kështu? Nuk jam mirë. Nuk jam mirë? Po pio dërbardhë që të bësh mirë. Mirë, ju bëni qefin tuaj, ç'keni me mua? Po bëhet qef me këtë surat të vrerosur. Do mirë, ga, që ke gjithë të trishtim, kjo melankoli. Edhe ku në shtëpinë e shokut tonë me gazmon. Besa. Rora. Do ta bëra gabim që erdha. Vajza të bëhet 100 vjetë. Natë mirë. Vërtet do t'ikësh? Nuk jam mirë. Mos më bëj der mua, po ullet. Jo të pra të shik. O ullet dhe mos më qaj kokën. Lerinazë, merre këtë pje me fund. Ajtë gëzuar. Gëzuar. Piran, mos e teprosis të bën mirë. Do desh edhe pastaj e di ti se çeq. Po let dem, drullet bëm. Në këtu jam në shpinë time, me vëllezërit e mi. Ej, shoqërin tonë e gazeli gjithë qytetit, edhe ti s'ke drejt në i prish gëzimin. Hajde. Ktheje. Pje me fund. Të pi me zor. Të qesh me zor. Ti do të ikësh se i zemruar me Agronin. Po dije se të kam mbetur qefi kot. Në ka thirrur në shtëpi për gase, jo për gjyq. Me i pra për gëzim. Ty të kam mbetur hatri se Agroni nuk i dha drejt studimit sa të madre, apo ja? Mbyllë më mirë këtë bisedë. Jo, ta pranoj këtu. Të kujtohet si na the dikur? Tani që u bë Agroni kryetar e hodhë. Dhe pa mbushur muaj, ju qepe për shtëpinë. Shtëpia i takonte. A, i takonte vërtet, po e ndihmoj ky që ta mberte para kohë. Dhe pa u tharë mirë boj autorizimit,
u qebe për të të motrë, o informatiko s'ka. E ti si e thonë kësa jo beso, më bere një herë nderë të them falemderit. Kurse të dytën ta dua se ke për detyrë. Më vjen keq që ndodhi kjo ftoj me disnesh. Më ka shqetësuar. Ti je në rregull. Unë kërkova një gjetë pa drejtë dhe ti nuk marrë. Ti nuk e përse të shqetësohesh. Në fundit isha mburur atyre të shtëpisë. Kemi kryetarin tash edhe mendoja që do ta bënte kaq gjë. Nga halli ju qepa. Pse er bëra zer, vesh ti ke halle? Beso jo, unë s'kam. Po të fillojnë kryetarët të ndajnë shtëpit, punët, shkollat, për mitë e për shokët. Ç'mbetet për të tjerët, për ata që kanë të drejtë meritojnë më shumë se ne. Leksion edukate po mban tani. Më falni, nuk duhet të pyej. Atë drejtë studime e mori një vajzë që e meritonte. E di. E po tani e tepruat më duket. Na e bët tamam si mbledhje. Ne po në harruat fare. Le që harruat përse jemi mbledhur. Fjalë me vend, doktoresh. Po ordëroni. Zini vend. E po çojmë. Hajde, viron. E po? Gëzuar. Mirë se na erdhët. Gëzuar, edhe 100 vajzës. Gëzuar. Mjep një aspirin të lutem. Lere aspirinën për shko merë kitarë? Hajde. Merë kitarë. Mirë e ka. Hajde, Max. Ja gëzuar, mirë se na erdhët. Gëzuar, leta. Besa gëzuar. A, 100 vjetë. Hop, kujdes. Hidi pak letës. Këtu s'do t'jem, do t'jem larguar, në toki tretur, si të tjerë, në kafenen e preferuar, nuk do t'më shohin kamarjer, dhe në për rrugët kur kam ecur, s'do ndjehet kolla ime ta. Dhe kur në gjam të vryer, do qash me herën, dal nga dal. Gëzuar! Gëzuar, leta. Gëzuar. O, kur të jesh, mërzitur shumë, në rap të librave kërkon, atje i fshehur do t'jemo, në ndonjë fjala, ndonjë shkron, mjafton që libri të pakta heqesh, dhe unë do s'pres do t'vi pas teje, ti si dikur me ma do t'qeshesh, si një blerim pas një rëkeje, dhe unë do s'pres do vi pas teje, do vi. Këtu s'do t'jem, do jem larguar, në toki të retur si të tjerë, në gapenen e preferuar, nuk do më shohi kavarierë, dhe në për rrugët ku kam ecur, s'do ndjehet kolla ime ta. Dhe kur në gjam të fryer, do qash merën, dal nga dal. E zgjidha. Lazar Mano. Që thua kësaj ti, ha? Si e më Lazi? Si dukesh? Është pri Amerike? Mirë. Hajde ordo. Qëto gjamaqo? Bajt apo ja? Mirë. Prish. Vajza si ke? Mirë. Faleminderit. Kam edhe një djalë. Më lindi para 3 muajsh, kur isha atje. Të traj. Bera 6 muaj. Me hak ishte dënim. Por turpi më mbeti mua. Kemi dhe në urdhë të shkosh aty ku ke qenë. Po kur të nëzorën pengesa, pse si edhe këtu? Në fin të rëndë. Ti ishte në një tjetër ndoshta, kurse ne kemi qenë shok. Shok jemi prapë.
Fole me drejtorin, do të fillosh. Faleminderit. Po ata të kuadrit më thanë të pres një 2 javë. Ashtu? Alo? Drejtori e ujrave? Kuadrin desh. Alo? Po. Jam kryetari i komitetit. Kam dhënë urdhër me shkrim që qytetari Llazi Mano të filloj punë. Po. Urdhro? Moj shoqe nuk e kuptoj. Mos kërkoni ndonjë vendim tjetër? E di. Nesër në mëngjes do të paraqitet dhe do të filloj punë. Qartë? Ditë në mirë. Në rregull. Faleminderit shumë. Miru pafshim dhe të falen. Urdhroni. Të një tjetër shoku kryetar. Unë kam një problem, shoku agron. Po? Ju kam bërë një letër. Por më falni, shoku kryetar, mos më merrni për keq. Juve jeni i sjellshëm, i dashur me njerëzit. Jeni djali i popullit. Por si i ri që jeni këtu, mbase disa gjëra edhe nuk i dini. Ulu. Faleminderit. Prandaj ndjej për detyrë t'ju them se personi që sapo doli ka qenë në burg. E di, rrahje. Rrahje është shprehje e kriminalitetit, shoku agron. Ai e kreu dënimin dhe ka mbajtur qendrim shumë të mirë atje. Më falni, po ndoshta bëra gabim që ju informova. Nëse, si e keni hallin? Më kishit bërë një kërkesë dhe unë u adhash përgjigje në sekretari. Nuk u adhash hoqja? Po, e mora, po unë desha të sqaroja disa gjëra. Po letra është shumë e qartë. Ju shkruani që keni një djalë i cili po mbush 3 vjet si arsimtar në fshat. Po. Dhe se është bërë padrejtësi që e kanë emëruar atje, kështu? Po. Pastaj flisni për biografinë tuaj. Si u thon? Që ke gjënë simpatizant. Si u thon? Keni ndjekur kriminalët. Jeni veprimtari pa lodhur për idealet e socializmit. Se jeni gati të jepni edhe jetën për Shqipërinë me gjithë fëmijët. Si u thon? Që tani shoku agron. Po. Po ju nuk doni të jepni Shqipërisë djalin për të mësuar nxënësit e fshatit për 3-4 vjet. Dhe jo të jepni për fare, shoku Kopi. Urdhro? Po jo në atë kuptimin që e mene ju, shoku kryetar. Kërkesa juaj nuk merret parasysh. Besoj u sqaroj. Ty i tjetër vera. Janë të vërteta këto që shkruan këtu? Po. Me fakte. Në bloku ju të është bërë Barcalet në qytetin tonë. Natyrisht disave edhe nuk pëlqen. Jo disave, për shumicës. Dhe i pari ndërta jam unë. Kur do të heqish dorë nga këto paqavure? Mua vjen keq shoku Faik. Përse paqavure? Unë i di rregullat, i di normat, i di parimet. Parimet? Kur u bë kryetar shoku agron, fillove ti servilosësh. E me që ta preu, rifillove nga vazi yt i vjet. Të vjerën e ti të shëtis me vetur. Ka qenë ti të martë. A i vetë piraki me shokët. I bëj mirë. Më falni, po jo me shokët e sërës ti. A i pi me ca shofera që bile këndon këngë dashurie, i bie kitarës. Mund t'i bjerë sa të doj. A i priti para dhe një ishte përkosur. Bile përqafoj sikur po lufta e klasave shoku Faik. E diti që do më thënë lufta e klasave? Si urdhëron? Do më thënë të futemi ty e të tregojmë vendin. Se po në ngatron. Ashtu? Më falni, por unë kisha shqetësim dhe desha të informoja partinë. Nuk ka nevojë partia për informator të tillë që gjurmojnë njerëzit të nderuar për t'i gjetur apo sajuar në një dobësi e pastaj tak merren. Nuk jam nga ata. Jam pensionist veteran. Pensionistët janë njerëz të nderuar që kanë punuar një jetë të tërë e vazhdojnë të punojnë. Ata nuk merren me thashë theme apo sajime të tilla. E sa për veteran, e di unë që veteran je ti. Ke mbushur qytetin me prallës e ke ndjekur bandat, e ke bërë kërtinë me diversantët. Ti një magazinjeri thjesht ushtrie ke qenë? Shoku Faik. Shko tani. E thiri mendjes.
Ama gimi që bëm tani mbetëm këtu 2 orë që presim. Së mërzitja tani duhet Po qa mos mërziten? As në kinema nuk shkojmë dot sonte. Dili për parë. Shumë kryetar, si u bë pra kërkesën time? E diskutuam, nesër në mëngjes. E po faleminderit. Mirë pash. Ha Gimi. Si jeni shovalër? Nga shtëpia mirë? Mirë. Drita, djali? Mirë. Erdha dhe dia pa nuk të gjeta. Ishit nga gjeologjike. Jo. I dhashin lutje sekretares, po nuk dia e morët. E mora. Po do ta shohim. Po Xhazenuni ti është mbushur mendja të vjet jetoj këtu në qytet? E po plej tani ata shokretar të rojnë 5 ditë ratë. Më vonë mbas e gjejmë në një shtëpi. Fundja dhe e blejmë do rregullohemi në një farë mënyrë. Pastaj kam ndërmend të fejohem. Me dashuri. E di e mora. Po sipas kohës tani është shoku akron. Ha, do vish nga shtëpia? Jo, faleminderit, filloj punën, jam i dytë. Duku? Do vi. E po? Miru pash. Të fale babajt po të leshëm. Fale të kin. Nuk të mbarë dhe faleminderit. Hagimi, çfarë tha? U rregullua më duket. Ha, mama. Ku e ketë të qoq? Ja, aty është me baban. Hape kë. Mirë erdhe. Çfarë ke kështu, mama? Ç'të ke? Që mos paqa kokë, mos paqa. Ky e hoqja të. Nuk do ta lëm pa punë, jo. Atë e dim, nuk është nevojë të na thuash. Po që djalit vetë punoj me ekura, kjo punë s'bëhet. Po pse mos punoj? Ai kategorinë e ka. Pastaj teknika nga mbaruar. Me zi e rregulloj atë vend, me 100 mundime. Ha, more. Po nuk e bën dot më, nuk e bën. S'kam që bëjmë. He, ma e dëgjon? Po tundu dhe foli një fjalë se e ke vlat. Oj, s'kam që bëj, thot. O bura, gjirë ko burë dhe bjeru njerëzve tu. Bjeru. Se do thonë kryetar më të drejtë se ti, s'ka. Berte hoqi vetë me ato që bënda. Më besoni s'kam që bëj. Mirë, agron. Ju e dini. Se unë vërtet e kam e vlat, po ta ketë moshur kupën. Ashtu? Po. Ikim. Oh, ishim aq mirë. Ishim aq rehat. Po kujti vajti ndërmend të bëj kryetar ty? Po ç'ke ditë e mallkuar, mor që na nxjerrose jetën, na nxjerrose. Natën e mirë, gjanë gjyshtë. Natën e mirë. Ai natën e mirë. Natën e mirë. Ti duhet ta bësh këtë gjë, Agron. Çfarë? Kompromis? A e kupton pozitën time? E kuptoj si se kuptoj. Po ti e kupton pozitën e tyre? A nuk e pe maman si ishte e bërë? Nuk e kupton gjërat e kështu si ne? E pastaj? Të mbyllim sytë dhe të bëjmë atë që do mamaja tënde. Si bëjmë të vëllai që është? Ja. Po për mua nuk do ta bësh këtë gjë. Hajde, paza, hajde. Edhe baba ju mërsis shumë, por nuk e pari veten. Të paktën të shtyhet transferimi ca kohë. Si thua? Fli tani, fli. Jo, nuk flej unë pa ma dhënë fjallën. Bravo, kryetar. Tek unë s'begenisit pijas kafe. Arimori, i drejti. Të ti ti rregulloj. E po një zënun borika ka fshatu hynë o Gjemil. E, gjanë me. Nuk thënë kot. Më mirë një mik se një qiflik. Djali, po ja mbaron kurse. Nuse qyteti ka plot. Mërdhla. Më vjen keq për Musan që ala çupën der dhe është bërë vrer i shkreti.
Faleminderit, mane. Agroni nuk e takova dot. Pastaj shkova te Gimi. Nuk deshi. Më pëlqen të rrinë qytet, tha. Me zor nuk e merja dot. Zvarta që sjell qenin. Alo, shoku Ligor? E pash materialin që do t'i paraqitet kryesisë. Po mirë më duket. Lëvizjet janë motivuar. Ha? Edhe atë drejtorin e shkollës mesme futen në projekt. Alo. Kisha edhe një gjë. Po sigur ta shtojmë për sa kohë lëvizjen e drejtorit të Pallatit Kulturës. Po ka disa shkaqe familjare. Ha. Hiqe nga lista për. Të një tjetër. Alo, komiteti i rinit. Ej, shoko! Më falni, po ku shkoni kështu? Te ki madhe që keni këtu. Xhaxha, kush jeni ju? Jam Jati. Ashtu. Zenon. Po kuj? Si? Hajde orda, ull. Ha, përse solli ti? Përse e lodhë? Erdha të të shoh. Edhe të të them dy fjalë. Unë më gjeshti mbire të mos jellesh këtu. Po? Alo? Ambulansa? Më lemëro pak të lutem tek Berberana, Agimbori. Nuk ishte aty. Alo? Konvikti? Më gjeni Agimborikën, është një kursant. Po, aty. I thoni të vita një zyrë. Jam kryetari i komitetit. Si je? Mirë. Po, të ndenjurat, si i ke? Më duke se shpejt kanë filluar të nxehen. Edhe kur nxehe shumë andej, ftohesh këtej. Si ma bëre këtë tur? Qëtu? Lejen për të banuar këtu në qytet Manzore. Tash hajde të shkojmë të zgjedhim një shtëpi. Po, dua një pallat të madh. Se jam Zenon Borika unë. Që është pandeja dhe ty. Pas ke gjendje. Mos më shaj se më ke thënë bukë. E po ne e pa që ngrena të bukë me këto mend, haram të qoftë. Si orë ta mbushi menin a i zdorzopi im të më bësh këtë proqkë. Po i tha se ishte edhe dëshira jote. Dhe ti i besove. Po, se s'mu të më pyesje mua. Që nga dëshira ime, kur më luteshin mua këtë rria këtu, ti si ishe pjellë. E di.
Po çdo të bëja unë këtu? Unë isha pa shkollë. Për pushtetin luftova. Dhe pushteti ishte edhe ati. Për tokën luftova se atë zanat kisha. Dhe toka ishte ati. Po fundit unë po të doja këtë vija këtu, nuk të goja që pa quj. Po vija vetë, këtu ose në partit e pa iku. Nuk e mendova kështu. Më ta mendoje. Se për atë punë kemi vën ati. Edhe jo do të gjenjen kalaman ty. Qa do ditu është populli se ku të pyesi? Qa do ditu është partisti kur tonë që pse e mori të birin e Zenunit në qytet? Bete qyteti për një palu berber. Të kujtohet që të thash kur fillove? Roho nga mijtë e këqi të thash se ata janë më të rrezikshmit për ata që drejtojnë. Po ti e mazgaruar. Na erdhe para ca kohësh andaj nga neve bashkë me ata shokët e ushtrisë. Edhe na folje për fortifikimet. Folje bukur. Mbajte një fjalim për rrethimin. Folje aq mirë sa nuk të gëzohesha dot. Mirë po, ati rrethimi unë nuk e kam frikën. Se istikamin e kam, ushkën e kam, zemrën e kam e vete, edhe i them arrivut hajden të mbajt. I tremem ati rrethimi tjetër. Ati rrethimi të vogël që është këtu. Nga arrivu s'kam frikë. I tremem ati krimi të vogël që nuk shihet me sy, që na gryhen trarat. E ne mësojmë me të se na duke si muzikë, pastaj na shëm me tavani, e na se brenda. Hyr. Ka ardhur, papa? Erdhe, vire, erdhe. Erdhe që të zgjedhim shtëpin. Të të shoh edhe nusen. Dhe pse. E bie botës të pret ati dhe t'i zagarisesh këtej. S'ke fajti. Jesa kemi kryetarin që na mbron, që na ndihmon, që na strehon, që na shkatërron. Prit mirë, baba. E dhe pses. Kremisu! Pas ke dorë të rënë, se në mbori ka. Alo, Igor? Nesër në mbledhjen e komitetit, më dëgjon. Do ta diskutojmë propozimin e seksionit për shkarkimin e atij të kulturës. Qartë?